we will not be held responsible for any hearing impairments or damage caused to you from excessive exposure to this sound. Κοινό! Γεια σου, Αλγερίσο! Ω, πού τα λέει! Ρίτου σπέντε κάπως κόκκινε φύσμου! Σε το τάντας Ωε, και υπάρχει να γίνει κρίμ του Ντάλι Βιέτναμ όλα? Και υπάρχει ακόμα δεκιό πάση σακά. Έρδον πράπ. Έρδον πράπ με να φούν μπαζίδ θα εκόε. Να σιλένσιουμ. Në një heshtje sezonale si çaj thon ata që ku flen arin gjumë letargji. Letargji, si letargji. Po, është sa ke kur është bëu e fundit. Po, Ukraina ka qenë e fundit. U bë një muaj pa frikë fare. Më shumë se sa një muaj. Por që normalisht, ishim me të zonë me gjonë atje, po që si përfundim ja vlejt në gjitha, sezoni kaloi shumë bukur. Gjerat bukura ka ndodhur, zaj sa këto e, hajde për të mirë angzime. Cheers! Cheers! Edhe si që përmendë në episodën e fundit, të më thënë, e që kisha gojja feedback të mirë për Ukrajinën, që e pëlqyën në Europë, edhe vendosa të më thënë që ti të merim qik në këtë zonën ku jemi ne, duke filluar në drejtimin e orës nga Sipër. Sipër, janë? Ku që janë Sipër? Ha, ku që janë Sipër? E, ku që janë Sipër, shkau është Sipër. Oh. E filloj me slavët e jugut. Me shkat. Normalisht. Ten delikate kjo. Delikate, shikon. Normalisht janë notat nacionaliste në këtë podcast, do me thënë dojen të ullura në fund fare. Në ndohet të jetë gjëja qikë sa me objektive, që të lindzi pak skepticizm, po janë... Për ne, pasaj si shqiptarë është normalisht, është pak e vështirë, sepse kemi ato të vërtetat tona që qatëlloj gjithet ndojë, do me thënë nuk kërse në ndryshojnë e që. Jo ma, ti tregoj historinë, si që është ata bëshira janë, po... Ajo djetë, ti këtë tregoj e këshumë. Ta bëjmë tonë, thëjti. Në objektive, papa. Tona, se njerës janë ata, buli dhe ota... Ska më faqë ka lita tje, buli që ti bëjmë të God's work. Po, miq, kështu jemi slavët e jugut. Mësta vjen zhullën e jashtë. Po, s'kaq. Slavët e jugut për të gjitha ata që nuk e kanë pikë të fortë. Car Freitag here. Është Car Freitag. Car Freitag. Për të gjitha ata që jetojnë në Gjermani, zuar Car Freitag. Për të gjitha ata që jetojnë në Shqipëri, e dini vetë. Slavët e jugut përbëhen nga Slovenia, Kroacia, Bosnia Hercegovina, Serbia, Mali i Zi. Edhe të jemi çikshu dor lëshuar, domethënë Bullgaria dhe Maqedonia. Okej. Okay. Po që do përmendet më vonë, por që Bullgaria ka një histori jashtëzakonisht shumë komplekse dhe pavarësisht se sot eksa të flasin një gjuhë slave, domethënë në të vërtetë janë në fis turkik, domethënë bullgar. Nuk janë të ardhur në një këtë kohë me slavët, bile kanë ardhur edhe për para edhe mbrapa slavëve. Por... Janë miksuar ata, ha? Ata janë miksuar aq shumë sa që gjuha proto bullgare është dukur fare. Ajo që flasin tash është slavë bullgare, domethënë. Shumë pak fjalë kanë mbetur, edhe nuk mamën jashtë kam as edhe një fshat që flet gjuhë bullgare të vjetër. Por... Para se të kalojmë me temën kryesore, kemi lajmërim. Pse ti ngon kaq keq fjala lajmërim në shitull, si lajmërim për vdekje, po. Po përkundrazimisht është lajm shumë i mirë nga sponsori jon kryesor Eye Optica, që hapet të dielën në datë 24 prill. Që ka dhe një super ceremoni për hapjen në orën se mbajmë në dorë, varilisht. Ka një ceremoni për hapjen, fillojnë shitjet dhe kontrol, po pra, do të vendosin në gjitha tje. Gjithsesi, vëmendje. Për të gjitha ata që do të shkojnë te Eye Optica, në ditët e para ka deri në 50% ulje. Dhe për të gjitha ata që do komunikojnë kodin Bucci Podcast, ka edhe një 10% on top. Ah, bukur. Po. Kështu që për të gjitha ata që i duan sytë e tyre, se mos u bëni bua lënda, që se
syt janë pasyra shpirtit dhe zemra. Normal, normal, s'tisa. Dhe ajë si do. Ropi pa shpirt. Dhe ajë si do. Dhe ajë si do. Pikërisht. Kështë që ikë njërës dhe si djetë. Po qa marka shkanë? Gjitha nga i gjitha nga to. I kanë këto edhe high-end gjitha do i kanë futa një. O, shumë. Plus e këto skeletet i kanë kryesisht nga është një firmë italiane Marchesi. Po, po, nga ato. Edhe përveç tyre pasaj ka dhe akoma më sipër. Pasaj... Ezi e vetë. Normalisht, normalisht. Sa ke? Po, a ke? A do? Po, ku është adresa? Është... Adresa është në... Palate Çabej. E ka adresa fikse dhe rruga quhet... Më falni 100.000 herë. Adresa është rruga Thomako Xhaj, pran palateve Çabej, Ys Berisht. Kështu. Vesh ndryshe do vetë, se edhe Tirana e madhe buri dheu tashi, do vesh tashi nga ICKS-më, do vesh bishtim shylja, po kështu ku janë gjitha optikën. Jo, valla. Fa peketë dera ty si zotëri, zbrit. Ka lezet. Edhe një herë, deri te 50% ulje ditët e para dhe me kodin Buçi Podcast një 10% on top. Fa fare mo, ç'të bë. Vetëm të t'japin lek, na hajmë rezultatin tashi. Tjetër gjë nuk di unë çfarë. Tani tani me që u bët gjithë me sëzë, edhe arini të shikoni me qartë se kur, dhe gjoni të zinë. Unë e kam menduar, dhe më thënë, to pak shenime që kam bërë pëthuasi dhe njëtë si ajo pjesa e Ukrajinës, që do merimi më pak më shumë atë periudën e hershme, se pjesa postmoderne, dhe më thënë, basit dhe 1500-1600, është edhe dokumentuar më mirë, dhe më thënë, plus që nuk është dhe në një, nuk është, risi, dhe më thënë, janë gjera që dijen. Edhe, me të njëjtin synimi, fillojmë nga shpejt fare deri në ato informacionet e para që kemi njëtë dokumentuar. Nyja gjithmonë dhe për të trajtuar këtë, si që ishte me pjesën e Ukrajinës, me atë pjesën e rreth e Qarkivit, në Dumin Dnipër, kësaj radhe do jetë nyja Ballkani Veriorë. Para se të fillonin 12 slave në Ballkanin, ton të dashur të ëmbël, yeah, edhe shumë bajsor. Pjesët e brendshme të Gadishut, domethënë pjesët veriore, lindore, domethënë ishin të banuara nga njerëz autoton, ndër të cilët për shembull Veriu ishte gjermanik, pavarësisht se kjo është shumë e vështirë për njerëzit ta kuptojnë. Ku është Hungaria sot për shembull edhe pjesa sipër Ukrainës që është vërtet popull gjermanik. Që për gjitha ta dohem ndryshuar, nuk ka lidhje me Gjermaninë e sotshme. Popuj Gjermanik janë francezët sot, austriakët, zicerianët, danesët. E me gjuën këtë, gjuë Gjermanike edhe anglishtë e gjuë i gjuë Gjermanike. Edhe ne kemi nuancat gjuëve Gjermanike. Më përpara këto ishe quen tani Indo-Europiane, më përpara që ishin Indo-Gjermanike. Po ndryshoja jo se e shapur termin e tani quen Indo-Europiane. Gjithsesi, jugun i pjesës ka ishin normalisht ishin i lirë, jo jugu deri në fund. Që flasim për Helenat, po jugu jonë, dhe në ishte në popuj lirë. Lindja nga Trakët, ku gjënë në Bulgarët sot, edhe kryesorja në për këto është Brigjet, si që ndodhe me Brigjet e Shqipëris, për shumë që edhe pa ardhur Roma, edhe pas Roma ishin zakonisht Grek, ose këshu që banonin ati, nga që ishin tregtar. Brigjet e Sipër me të Kroacistë Marit Zidu, me thënë edhe Veriut Shqipëris, ishin banuar nga Latin, ishin Romak, Romak puro. Kjo është situata për para dynive slave, në më thëmë. Kjo kemi bërë shumë pakte, që është fatkejsi për shumë, kemi bërë, kemi thjeshtë të i kaluar këto në përtekste shkollore, po që gjithsesi se histori shkollore është, ata që studiojnë base, shpresoj unë, mësojnë në gjë më shumë. Me dynje slave kuptohet periuda gjatë pushtimit ose shkatërimit që sollën në hunët. Ke pasysh? Ti e ke provu atë lojë një të nga përgjë fix. Attila the Hun, The Scourge of God. Qa psikopajtëri që kanë qenë ata me robë shpirtë. Ata kanë qenë vërtet. A ishin ata që i venin, kur i vrisnin ushtarët, ja u venin kokat në heshta? Pa. Ata, ha? Pa. Ata ishin, e bëni dhe këshu gota nga Kafka të njerëzi. Dhe me sa dhe pini verë, se këzisht. Gjithësi,
Shkatrimi total që i erdhi prandëris romake, domethënë nga hunët, solli dhe dyndje slave, sepse normalisht hunët erdhën nga stepat në qendrën e Evropës një herë, domethënë aty ku gjendeshin slavët përgjithsisht, domethënë në plajën ose fushën panonike ku është Ungaria sot, në pjesën e Moravës dhe si e ka kjo ditë Ceplinit. Edhe nga këto vende vijnë dyndjet e para slave. Por që nuk ishin të ashtu quajtra, do me thëmë, si Jugoslave, ishin thjesht slav. Slav. Po. Dhe kjo dokumentohet, më thëmë, ka filluar herët fare, po me kapacitet shumë të vogël, shumë me tek familje, për shumë që ikin në event tjetër që formonin si tip fermash të vogla. Tip nomadësh, ta. Tip nomadësh, po si për slavët të lëvisnin shumë, do me thëmë, dhe nga që nuk ishin një uri detare, do me thëmë, gjithakonisht ishin gjithmonë toksorë, kështu dhe është edhe karakteristike ushtrive të tyre, se kanë pasur këmsoni një zakonisht shumë të fortë, do me thëmë, që nga këto dhe cilësot dhe druzhina, që është si Renea që kemi në zotë, për shumë, dhe këmëtonë se zdi si ta shpjegojnë druzhina. Nomad. Për ju që se kuptoni, alabak i themi ne. Gjënë tonë. Tani. Vala e parë e dokumentuar mirë është shekulli 6 dhe i 7. Në kohën e të periudhë, do me thënë, ishë ndarë gja, pjesa jonë ishte Bizantë, do me thënë, deri në pjesë të Bosnjës në kishe Bizantë, dhe aty dokumentojnë këto dyndjet e para, do me thënë, jo vetëm për këta që qëndronin në ferma, po dyndje normale, si plaçkitje, për shumë që vinin, plaçkistin, vinin, iknin prapë, do me thënë, si që bërin vikingët në vëndet të tjera. Gjatë kësaj periudhe ndryshe nga të tjerët, për shumë ta filluan të qëndronin, krijonin ferma të vogla, për shumë është dokumentuar që në pjesën ku është Bosnia sot dhe Kroacia, për shumë në një vend të vogl, në gryka të ndryshme të maleve, për shembull, gjeje një ferm gjermanike, një ferm slave, një ferm ilire, e kupton, ndryshim largësi nga një orë gjysmë nga njëra tjetra dhe jetonin okay, domethënë sepse që është shumë e rëndësishme, nuk ishin të militarizuar deri në atë kohë, domethënë ishin thjesht njerëz survival mode, kupton? Tani kjo lloj dyndje ishte, domethënë normalisht një proces i gjatë, se rrobat e kanë, kështu që erdhën slavët sot vere datën në mur, nuk ka zgjati më shumë se sa 100 vite dynjes slave, domethënë dhe ngri gjithmonë pyetja, domethënë orë lla. Mirë, Bizanti pse nuk i parandaloi këtë? Ço. Mos i ka pasur si parazik shumë, si i kanë mbështu. Po, një kjo është nga arsyet, domethënë sepse ata deri në atë moment ishin paqësor, domethënë nuk po bënin asnjë gjë tjetër përveç se po jetonin. Por duke pasu dhe parasysh, do me thëmë, në anën gjeografike të Balkanit, që është ai shumë malor, do me thëmë, pjesa veriore, do me thëmë, ku janë ata sot, është ishte në ato kohë, jashtë zakonisht e papopulluar. Kishte thjesht qytete, do me thëmë, të shpërndara në përhartë, po që nuk ishte në shatrat, ishte pothuaj se bosh. Edhe në njëra anë Bizantët i erdhi mirë, sepse këta nuk u fokusuan që të dyndeshin nëpër qytete, kështu domethënë, të merrin asistencë, domethënë. Filluan të bënin të krijonin vendbanime të reja, ferma gjëra që vite mirë aty. Përveç këtyre domethënë, këto filluan të rindërtonin qytetat e shkatëruara nga këto nomadët e stepës, domethënë, të Aziz. Edhe i përdorni vetë më vonë, domethënë. Po ta vëshre ishte po populloheshin rrethinat, domethënë, po rritej inputin në ekonominë. Por i ndërtonin, po ndërtonin në të njëjtën kohë pasaj qyteza të reja. Paqësor ishin. Win-win pra, për të dyja palët. Edhe që është arsye kryesore, në atë kohë ka qenë Justiniani atë kohë merrej me të pushtuar Italin prapë, do të thonë se donte të bënte kot. Ai u kishin fluturu pllumat i fare. Edhe vazhdoi këto, domethënë. Që gjithkohës edhe si nuk më kujtohet a emri ati filanit me për i fillon a historiani grek, gjithse si Pavlo Papadopoulos është dokumentuar në një pjesë, do me thënë që gjatë këtyre dyndjeve u erdhën ai shumë slav, do me thënë që ishin fermer, sa pra ta që trajtonin geografin ato kod, do me thënë pjesa e veriut Balkanit ishte një det, është shkruar me citim parafrazim, nuk është fiks, po është det slav edhe me ishu bizantin, vetëm që det e ishu bizantin. Pastaj normalisht Bizanti çdo gjë që nuk ishte Bizant, domethënë trajtonte si barbare, dita kështu. Jo, ata jo se janë barbar, po. Po, mirë.
situata aty ndryshon tash nga fundi i shekullit 6 për shkakun që vije 570 580 ndodh një një lëvizje goxha e madhe e popullit dhe avarët që kështu quhen avarët janë ashtu po ashtu popull të Azis domethënë hynë në territorin e sotshëm të Ungarisë. Nga Azia. Po. Avarët janë ishin një të domethënë jo aq keq sa hunët, por në të njëjtën gradë domethënë. Po. E normalisht çdo popull që vinte në atë lloj far mase domethënë dominonte gjithçka. Kjo lidhet edhe pjesa pak me atë periudhën e Ukrainës që thashë se janë të gjitha pothuajse në të njëjtën kohë. Që ndodhi. Normalisht i popull që ishin goxha luftarak, domethënë kishin shumë kuaj, kishin shumë kavaleri për të dominuar, ta gjitha gjithkohë slavët kalin e kishin përpunuar tokën, këtë gjë nuk merreshin me atë punë. I forcuan edhe më shumë slavët, domethënë që të largoheshin domethënë nga territoret e tyre, po edhe ata që qëndronin domethënë nga mungesa e resurseve filluan të plaçkisin akoma më shumë Ballkanin Bizantik. Edhe pse që është fakt plaçkisin edhe slavët të tjerë që ishin në Ballkan, domethënë. Edhe pse ishin slavë, nuk është se bëheshin dallime, domethënë. Që jo po janë kështu, jo po janë ashtu. Kupton? Thjesht sa futeshin territorin bizantin, kape bjerë. Nuk është se diskriminonin atë. Duke parë nga slavët, domethënë, duke parë dhe mbijetesën që slavët krijonin duke plaçkitur Bizantin, domethënë, avarët i bashkuan këtyre plaçkitjeve, domethënë. Që kalonin të gjitha në për teritorit bizantine. Dhe në të njëjtën kohë kur avarët tani po plaçkisin në njëta zona, normalisht slavët nuk mund të plaçkisin në njëta zona. Edhe këtu dokumentohen ato dynjet e para që arrin slavët deri në Maqedoninë e sotshme, domethënë. Pastaj që i themin sot Maqedoni pavarësisht se është historikisht gabim si terë. Dhe aty dokumentohet dhe slavët e parë që vërtet kanë qëndruar aty dhe nuk janë larguar. Domethënë duke ardhur plaçgitën çdo gjë që kishin përpara, domethënë me slavë me çaj ishin. Dhe aty ku e pani pëlqeu, tha sa bukur. Çka bukur. Si e vënë çon malet ku jam mund tu fiaro. Edhe ndonjën atje. Oh oh oh. Filan. Maqedonia e bukur. Ku dhe jam? E bukur është dije. Ata, mirë, ata. Ai to standarde kanë ata. Po kjo periudha e paqes, domethënë Bizanti përfundon pas përfundimit të luftës së Bizantit me Persin ose me Iranin. Edhe ishte një mbretë që quhej Moris. Pisa e Moris. Sa mbaroi luftën e Bizantit me Abusi, u kujtua për ta këtej. Edhe para se të kalojmë te kjo pjesa këtu, thon rrobat e tjera, domethënë që mirë, po gjithmonë qytetet kanë kështu garrison, si thon, kanë disa njësi mbrojtëse domethënë. Po ka edhe ku ishin këta domethënë, pse nuk ndërhynin këta. Pra ata që kanë pak dini domethënë si funksiononte ajo ushtria bizantine, ka qenë gjithmonë heavy infantry, domethënë kanë qenë këmbëzoria ka qenë me shumë mbrojtje domethënë dhe lëvizin shumë avash. Edhe kavaleria bizantine, katafrakte si quhesin domethënë, ishin po ashtu heavy cavalry, siç kanë qenë këto knights atë në Angli edhe në Francë domethënë. Kështu që asnjëherë nuk krahasoheshin ata me shpejtësinë që kishin kavaleria nomade domethënë. Ata ishin vaj, ata nuk ndiqeshin dot. Kështu që ishte një mungesë e theksuar i mobilitetit të ushtrisë bizantine. Por se jam kurioz para se mos postet në presë pse. Po këta serbë tani në për shkolla edhe historinë e tyre, si e shpjegojnë? Kështu siç po e shpjegoj ti? As ja. Ndihen keshi çik të? Qa jemi ne, ishme popull, ishme që një dy familje atje e... Po se bëjnë dhe serbët? Po si e shpjegojnë më burë? Vetëm bulgarët, me sa jam unë e deni, janë një vetëmi popull në Balkan që bëjnë historinë ashtu që shka qenë. Bulgarët e kanë dokumentuar në historinë e tyre që Bulgaria e formuar në 420, atër e kanë arru bulgarët. Edhe kanë... Po si e thonë ta? Qa thonë ta? Ka disa shkolla mendimi për këta. Ka serbë të me thanë që thonë që kemi jetuar tu 6.000 vjetë, e kupton? Është tjetra ta pjetojnë në planet paralel. Një pra e se më bo përshtypi, ke përrasysh në librat e shkollës, ne e mësojmë historinë tonë, e mësojmë e krenari, ke përrasysh e të regojmë se jemi populli vjetër. Po ashtu e bëjnë ata, po? Po si pra qa arsye thonë? Ku? Atë që thonë jemi pasarit e i lirëve. Dhe lush, plako është doktrinë e burë, dhe atyre i duket shumë shumë saktë, e kupton? A i nuk e di se qaj është më mirë.
Gjithsesi. Gjithë tash mbaroi luftën Filani me Persin. Kthehet u dalë se harova këta. Që nga ngjalla akoma ti mbrojmë çik tash. Bëri disa betejat, do me thënë, okej, okay, largoj, avarit i largoj komplet, do me thënë, kurse tyre mortjeve, qa ti largon, dhe qa kishin të për larguar, vetëm ti njështë me karoca ndë nga erdhëm, prap edhe i la, aty ku ishi. Po gjithsesi, në këto vite, do me thënë, është një gjendje konstante lufte, do me thënë, me sarvarve, slavëve dhe bizantit, do me thënë, gjatë gjithë kohës, këshu, i umiu me njeri tjetëri. Në këtë periud, nga që slavët ishin shtrirë, jashtë zakoni shumë, fillon të formohet ajo në Shqip është përkthehet si vazhdimësia gjuhësore, në anglisht duket është dialect continuum, që kjo pasirohet dhe sot, dhe një ditë. Kjo vazhdimësia gjuhësore është të gjitha ato fise slave që jetonin në gjithë vënd që së shivokë, në faktë, e kuptoheshin me njëri tjetrin, e kuptohen? Po që nuk e flisin që njëri tjetrin. Po thjesht kishin një mënyrë që nuk e është dokumentuar se si funksiononte, po që kuptohej që merr jetën gjithmonë. Por nuk është siç është sot, domethënë, se te kjo sot fillon pastaj me goditjen kur erdhën, kur zbritën serbët dhe kroatët, domethënë. Por që është një paralelizëm shumë i mirë mes epokës së hershme, domethënë, dhe periudhës tani që pothuajse i prapë njëta gjuhë është, domethënë, duke hequr me një anë bullgarët. Goditja e kësaj vazhdimësie e jep zbritja e kroatëve dhe serbëve. Këta kanë edhe ca mite kështu, jo White Croatia, White Serbia, që janë të ku digjon, kështu si tip mitologi, Zeusi me Afroditën, e përshu shto budaliqet kështu, po që gjithsesi, ga fuqizimi jashtëzakonshëm shumë do me thëni avarëve pasaj, për para se avarët të ndryshonin stilin e tesës nga nomad të rinin tamam në Ungari, do me thënë. Fillojnë zbresin kroatët edhe serbët. Që në tekstet e tyre, për shkakun këtë e dim, tekstet e tyre që nuk është ata që e bëjnë saktë, nuk është ditur nga erdhën fikse, kupton? Po që të gjithë e dinë nga erdhën, erdhën nga erdhën gjithë slavët, kupton, nga pjesa siç e trajtuam te Ukraina, domethënë, po pjesa e lëvizjes së serbëve dhe kroatëve ka qenë një fuqizimi i avarëve dhe dy fuqizimi i Kiev rusëve, domethënë. Pjesën e Kaukazit, nga që u dominua komplet nga Kiev Rusu, do më thënë, u detyruan ta që të zbrisin. Këtu jepet goditja e parë këti vazhdimësisë gjuhësore, do më thënë që nuk quaj më gjuhë slave, filloj të u formua gjuha serbo-kroate. Është term historik i saktë, do më thënë. Edhe normalisht ta ndryshin nga të tjere, do më thënë, ishin fise të mirë organizuar, luftarak, me... E kishin gjërat në rregull deri në një farpike, domethënë, normalisht duke qenë më potent se sa të tjerët, filloi dominoi në çik, domethënë, dhe i bën si vetja afërsisht. Vetëm taksa mjafton, domethënë, që ata të fillojnë të përshtaten më shumë ty për pozicione, siç e kemi kanë bërë shumë popull në shumë periudha të ndryshme, domethënë. Kështu. Disa nga këta kroatë dhe serb kalojnë pak në veri perëndim. Ku është Slovenia sot? Po. Që është shumë temë interesante. Në fakt se Slovenia po ta kesh parasysh ti plan ose është asnjë gjë. Nuk është Europë, nuk është Ballkan, nuk është Slav Jugu, nuk është Slav Perëndimi. Edhe kjo ka të bëjë me pavarësisht se ça pallavrash lëshojnë rusët edhe serbët vetë, domethënë. Ka qenë mbretëria e Samos. Samo vetë nuk ka qenë slav, ka qenë një tregtar grek. Por që bashkoj gjithë popujt slavë kundër avarve, dhe kjo është mbretëria e parë e dokumentuar slavë. Ky tregtar, e? Po, tregtar. Në pjesën ku sot gjendë, dhe me thënë, Austri, Sloveni, Ungari, në atë pjesë. Nuk zjati shumë, se në ato kohë ishte dhe po fuqizoheshin njërë zakonisht Franca, Karoline, do me thënë ishte po fuqizoheshin shumë popujnë njëtë në kopë, edhe pavarësisht se sa mund t'i bënd të balë avarë dhe i nuk mund t'i bënd të balë në aqë periudu të gjatë, do me thënë, kështu që ata që alang të mbrapa, jetonin akoma aty në Sloveni, do me thënë, dhe ku këto serbë o kroatë, do me thënë, shkun atje, edhe këta u asimiluan prapa atje, edhe sot e kësaj dite kultura slovene, do me thënë, është është misa e spesë, do të thënë, nuk është e merr vesh fikse. Jemi këtu në status quo. Fise të ardhura që luftojnë për
dominim territori kulturor, çdo gjë tjetër pasaj. Periuda e konfliktit konstant, do të thon, zgjat deri në shekullin e 8 me Bizantin, serbokrat dhe avare, do të thon, ishte Game of Thrones, do të thon, lojra politike që gjithë kohës tik ti ai dhe unë. Kjo mund të lidhet edhe me ato, me fuqizimin e, si i themin e këtyre, përpara principatave në Shqipëri, përpara viteve 1000, ca kanë qenë familjet e tjera, do me thënë, në pjesën e Shqipërisë sotshme, do me thënë, dhe në pjesën e Maritzi, që normalisht ka qenë shqiptarë dhe ka qenë balçat Cipër, po që është dokumentuar në librin e Pikun Xhufit, përmendet pak kjo te libri i Skënderbeut, do me thënë që ka qenë këto që gjithë bota pothuajse i quan slav, familja Gjurash ose Nemanja ose Njemenja, nuk e di fikse si shqiptohet. Në fakt, ta nuk kanë qenë slav, ta janë kanë qenë slav të miksuar me popullsinë vendas, si do me thënë. Mm-hmm. Edhe filluan dhe ta të marrin një farë prepotence, do me thënë, aty ishin familje që kontrollonin teritore për ato kohë, brenda një perandorie, teritore të mëdhaja dhe të mira, do me thënë, si që brigjit e Malit Zi, do me thënë, edhe brigjit e Bosnjës dhe Kroacisë. Edhe filluan edhe krijon dhe ato dinastit e para, që qohë. Fillojnë, ku dijon, ngrije në pozicionin e tyre shoqërorë, duke i thënë Bizantit që okej, do i mbledhun taksat e ky region, do të thënë, do vendosim rregullat gjitha sepse kuptohemi më mirë slav me slav, mut me mut. Në Serbinë asaj kohë, që sipas hartave nuk gjenden në Serbinë sotshme, gjenden në pjesën veriore të e kipa që si është Kroacia, si klap, kështu do me thënë, mm-hmm. dhe Bosnia, pra në të pjesën veriore të ati teritori, do me thënë, aty perceptohet e ka qënë ajo Serbia, do me thënë, tamam. Edhe kriohet dinastia e pare, që duhet letëzuar, kjo si ta i kanë morë tje fare të emrat, Vlastimirović. Vić është për gjitha da që se kanë shumë parasysh, do me thënë, që pse Serbit e kanë me Vić, stoj që. Është njëti funksion si që kishin normanët ose në Skandinavët, po me thënë, më përpara që në qofë se unë jam Bleon dhe formoj një familje Bleonson. E kupton, fëmija e ndojët ku t'i gjohën, Filani Bleonson. E kupton, është son nga mbrapa, të njëtë një gjë kanë dhe Serbë, po me thënë. Edhe normalisht ai që ishte bojlet bët me laja, ta themi në Shqipë, do me thënë, i vind dhe emri familjes, edhe zdoj gjë që vind dhe basa ti ishte në kësi në këtë ras Vlastimirović. Në një ndërkohë formohet edhe Dukati. Dukati, ose gjëme në nga turqisht janë fshatë, do me thënë, po Dukat like Duchess. Po Dukata, është fjalla pra të përdore, në fakt, dhe Dukati Dalmacis dhe Panonis, që se të përkasi Kroacisë. Është pjesa Dalmacia, është pjesa e Bregut Adriatik të Kroacisë, dhe pjesa e Panonisë është ajo që kufizohet me Hungarinë e me Austrinë. Më shumë të dhëna tani për të gjithë pjesën ka për ato që thash përpara për bullgarët, sepse bullgarët ishin populli i parë që u konvertua në ortodoksizëm, domethënë dhe kësaj duke marr atë alfabetin e krijuar që ja krijuan ata dy misionarët grek, domethënë. Që në fakt është alfabeti i krijuar për Bulgarinë që e përdor çdo popull slav sot, përveç Kroacisë dhe Slovenisë që përdorin alfabet latin, domethënë. Edhe ajo që përdor ky kirilish alfabet është Shën Kirili, ai që ka formuar alfabetin, është formuar eksplicit për të konvertuar bulgarët në ortodoksizëm, domethënë. Edhe përdorin edhe këta të tjerët. E përdorin këta të tjerët. Pavarësisht se rusët thonë jo jemi ne rusët thonë Roma e tretë, ata janë tek alshu pllumat me kohë, po. Gjithsesi, po nuk doja unë ta vazhdoja shumë të pjesën e bulgarëve, vetëm për faktin domethënë që ti klasifikosh si slav është e mangët si ide. Ti mos ti klasifikosh si slav është prapë e mangët, e kupton, kështu që ka vendosur që kur të bëhet episodi tjetër domethënë ose do bëj një vetëm për Bulgarinë, se është vërtet fesin në tin plakos se ta ka qenë në një periudhë shumë të fuqishme domethënë për anëjë e parë bulgarë ka qenë deri në Durrës, kupton. Shumë shqiptarë nuk e dinë këtë që është një pak sedë, duhet të dish sa gjëra, se pasaj të kap një debat me tjetërin, ngelë si mund pasaj. Në tonë që është fakt. Por që në podcastin për Bulgare, do me thënë këtë ditë për Bulgare dhe Rumunët bashkë, ose tek e tek,
më thënë do përmenen pak më shumë to. Dhe aty pasaj janë, kuptohen dhe disa gjera më mirë, dhe më thënë që pse kanë shkuar disa gjera ashtu si kanë shkuar sot në Balkan. Në 780-ën konfirmohet kjo çatjavë me emrin, thashë se javë emër kjo gjëja, kjo Serbia domethënë konfirmohet si tip vasal i Bizantit, se aty jo çatrapje bulet një bieri këta prap, po bieri prap hajde lëri ti vasal të pak të ngjasme e po bëjnë ai gjë domethënë, po thjesht ishin vasal të tyre dhe në të njëjtën kohë Vesislave kështë e jemi këtë filani, që arriti këtë vasalitetin nga Bizanti. Në të njëtën kohë një Vesislav tjetër, po jo në Serbi, se imaginata zero, nuk ashtu. Në Kroaci, do më thënë, shpallej, po thuaj se ishu si një tip mezzo autonomie të Dalmacis. Wow. E këtonë, edhe në basë disa kohë, shë për Vesislav i Kroacis, jo për të nga dërguar Vesislavin e Serbis, aneksion dhe panonin, dhe më thëmë pjesën tjetër të... Ure, po, para se me shpallë të bën luftra këto? Me Bizantin? Apo ishë... Shiko, luftra, si që thash, është gjendja konstante e luftës të këtyre, po që... Ka dhe një fakt tjetër, dhe më thëmë, që nacionalizmi përshkallëzuar i Jugoslave, dhe më thëmë, që janë këtë gjohë në Racarjane, apo këshu budalishe nuk i lekta, po... Jam më shumë se 1000% i sigur që përveç luftrave gjithave janë arritur ma veshë që janë arritur ku do në atë kohë duke martuar e princa e princesha me familje e kështu, kështu që i ka lënë bythën perandori bizantine dhe jëmë të anje se si që kam bërë të gjithë dhe buri dhe ose kam bërë dhe shqiptare dhe gjithë e kam bërë dhe në kotë bëndë jo po jemi kështu i pinja shtu do bësh ato, ato që duhet të bësh për të mbjetuar do e bësh dhe ashtu e kam bërë, ata ashtu e kam bërë çdo njeri. Hym në monoganizm tu. Më thënë, gjatë gjitha i kohë, si në basi se përmëndë në pako për para, filanët janë pagan. Në kupton? Tani fillon pjesa e... Si thonë asaj? Baptizmi? Si thonë baptizing në Shqipë? Pakzini. Pakzini. Në kupton? Tani, kjo është gogja logike, do me thënë, dhe i shpjegon shumë gjera... Pa fe dheri tani këta, ha? Të pa fe... Të pa fe... Ytë të pa fe... Ah, shute. Këto Vesislavët se cili fillojnë konvertimin, domethënë në krishterim. Normalisht, serbët si vasal të Bizantit konvertuan në ortodoksizëm se çka mundin të bënin? Do i merrin me pleme, po thënë, s'kishin avinte. Kurse kroatët, nga që ishin si gjysmë vasal ose në mbrojtjen franceze që ishin në epoka Karoline në Francë, domethënë, normalisht u konvertuan në katolicizëm. Edhe sot e kësaj dite, domethënë, edhe që mbas kësaj periudhe edhe deri më sot ajo është via ndarëse që ndan ortodoksizmin nga katolicizmi, domethënë, që është dokumentuar në të gjitha ato super kanale të YouTube-it, domethënë, që i bëjnë video në kodigjon anglisht, gjermanisht, domethënë, për skizmin e parë ose shqizm, që në fakt shumë rrog nuk e dim, por që është shumë fjalë shqipe, skizm. Në gjithë, shqizm, po. Edhe... Kjo e... Projektojt, të më dhe mund të projektojmë ne, do më thënë, si një nga arsyet më të forta të gjitha këtyre luftrave, famkeqe të Balkanit, do më thënë, i rrë dhe doks, të krishterë, pasaj bosnjakët që u bënë musliman nga otomanët, do më thënë, si që u bënë edhe shumë në Shqipërije gjitha. Gjithë e si nuk kemi i vajtur akoma atje. Kriza të brendshme, lojra politike si, ku, si në çdo lloj vend tjetër të Evropës në këtë kohë janë në vazhdim gjatë gjithë kohës, domethënë është njëta që vetëm lufta, merr ti një fronin, merr ti fronin, një dokumentim i mirë i bëhet Ludovikut të Panonis, domethënë që ishte pjesa veriore e Kroacisë, bën një tip kryengritje në 820, pothuajse. Normalisht nuk ja del se ku kajno vinte i Franca, ishte huge, atëri plakur ishte budalik fare, ishte shumë teritori madhe dhe me resurse dhe pothuajse të para fundshme. Pjesën jugore, vjen dinastia tjetër, që quhet Dale, të vajnë taj qiva i temë në sensë. Tripi Mirović. Dinastia... Erë mos tjerë se nuk është mirë. You are insulting their culture. It's no good like this, me inside you, explaining you outside, it's no good like this. Trimi mirë me shokë shumë, jo. Kush,
do të shti kush e firmoj dinastin Tripimirovic. Mos arroni, me datë 24 prill e diel, hapja e AI Optica. 50% ullje ditët e para, plus 10% në që se thoni Buçi Podcast. Doktori me 35 vite eksperiencë në Itali. Ruaj një sytë e balit, pra. Tripimirovic. Ua, tripi mirë. Tripi mirë. Po qështë e ka, qështë e thoni, shkon mirë apo tripi? O tripi. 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 Ma bukur tripi. U ka, u e ka një dhe në bukurisa ta. A, ashtu dhe. Ky filani ta shi, bërë diçka që e i peshku i serbisë të bërë ndot. Tripi, tripi, po. Tripi. Së falë tripi. Që boni tripi, tripi mori autonomi plako. Ma francezët. Duke luajtur edhe me francezët edhe me Bizantin, një edhe në kohë. Në sa e zhjutën. Ajde, qa tripi, eeeh, qa tripi. Dute me dy porta. Kjo... Si ishin më vasal, do me thënë, me tripin. Tripi miri, tripi të shi, ha, qa tripi. Tripi Kroacis mori autonomi pra. Ishte autonom. Do me thënë, prap më kishte marrëdhënie me ata. Kishte, normal, po. Copa autonome, do me. Kjo pjesa e këti, dhe me thënë, mbasi kjo aneksoj Panonin, përmëndat që këmë përpare që aneksoj Panonin, dhe me thënë, një mje që s'kemi vetë akoma dhe një mishit, 924-925 e kam shnuar në këtu. Kjo periuda cilisohet dhe si fundi i paganizmi, dhe me thënë, që nuk beti me i pa fe. Dhe me thënë, ishin të gjithë established, dhe me thënë, ishin se cili nga një fe, se cili... ose kristianizm në Kroaci, ose ortodoksizm në Serbi. Nga ana tjetër të në Serbi, kishte gogja në krizat të brëndshme, do me thëmë. Por që prapu e arritën, do me thëmë, që të mbronin atë pjesën e teritorit të tyre nga Bulgarët, dhe si që thash pak më para Bulgarët, ishin në nona fare, do me thëmë, u kumbajshin fare. Lartë. U përëndzirë sytë. Arriti... të mbronte ata domethën, por arriti që të mbronte edhe pjesën e vasalitetit me Bizantin domethën. Sepse vasaliteti ndaj Bizantit ishte gjithashtu edhe ndihma kyçe ndaj Bulgarisë, sepse Bizanti me Bulgarinë ishin vetëm mbrëdhëm. Se Bulgaria kishte territore të vjetra të Bizantit domethën. Kështu që win-win nga dy anët për këtë domethën. Vasal, vasal, po që të paktën është akoma në barkun ton. Dhe që dhe që bukur fare kjo. Tani, kjo filani tribi. Në Serbi, jo tripi, jo. A, tjetër. Një filan tjetër në Serbi, e di qa kështë emi? A. Mutimir. Jo vetëm Muti, Asmiri, Mutimir. Mutimir. E kupton. Ose e përthyrë në Shqip, Serbi mir. E shumë e keqti, a mos të bëni ta shikë shumë, ja, ja, në ja, ja. Racistë. Qabë që të vjezon nga vetja së tërë. Muti miri... Po ishte shok me tripi miri në kjo, apo? Po jo, laj, nuk mere tripi, tripi me muta. Ti ishte tripë plak, ishte mregu, fare. Muti pasaj... Muti mirë. Sive shkruj. Sive shkruj, da mom sive shkruj, po... Pasi vdish Muti miri... Erdi Muti Mirovic, quni. Mori... Jo, jo, ku vdish Muti mirë, këta muta të vishil... Kryojnë kështu lu civile për pjesën e suksesimit, të mështë, që kusht do mërë... Kusht do mërë të mutin. Kusht do mërë të mutin. Edhe njeri nga këta e mori, muti. Edhe vazhdoj të njëtë në politikë muti. Po mirë, po pse këta suksesimin nuk e kishin kështu trashgumë, se mërë të qune. Po kishte tre muta kë burë. A, qunat bën luftë për muti. Po, pra po. A, po. Muti Mirovicat zhjen, kështë dhe jetë muti me i mirë. Me i mirë. Nga të zhjen. Njërë nga këta muta atë ishte me i mirë dhe vazhdoj të njëtë në politikë muti për zemë. Po jo, mos ska se po flasim keq, po kshu e kanë emrin më burr, se jo, jo, mos merret, mos kujtoj se secili ta googulloi për të gjithë serbofilet që Robi e ka pasur emrin Muti Mirë. Muti Mirë.
Tani unë s'kam gjatë i bezi, janë ata kërgojnë. Se ndryshon, mire, ma, tani ta ka qenë një të kokë, ka qenë lirët ose arbet e herë si ma tjenë. Po ka qenë një orang, ka qenë pak shok arbet pas kam pasur që si ka të rrëtë lakë, ma se alajen i mundi njëzit, i tjime nënë, do t'alin trapi njëzit. Aj, po kështu është bukur, mirë është një ran ku nuk përzihesh me tjerë, e kupton. Gjyshim thoshte pa emër mos e le. Futja i emër ja ka vënë te aty, mu ti mirë, ja kanë gjetë i. Imagjino sa baby cage do ke pyetë. Doli aty e kështu gjithë e thon kështu Angel, Maria, Jesus. Po ti çfarë bësh? Po ti se shef si jesh këtu. Hajde mos mërzit la, kismet tjetëri për dojnë një mirë. Imajnë sa kesh ka qënë tjetët ku ka dalë kënë. Ku ka qënë i mirë. Wow. Imajnë, edhe muti mirë jetë e vlaj i ti fan kesh, muti kesh. O, Jezus, na falë për këto fjallë të pa denja për shërbetorin tënë, mutin e mirë. O, sotë. E morë bon luft civile këta? Edhe njerë nga këta e vazhdoj, dhe me të vazhdoj të jetë politikë, vazhdoj dinastinë... Mirovic. Qa i kishë njemi këta, da njështë së meri me veç. Diçka me viç në fundu, me thënë, për disa ka viç është në regu. Gjare që ndodhi më vondu, më thënë, nuk përbëj në një interes, e zoku një shumë të madhe, si shte kjo gjendja që ishte konstante edhe në Shqipëri, dhe më thënë, tu fillojnë që mund të përzihesh pak me atë librin Fenerbeu të Plum Xhufi, dhe më thënë, ku fletë për, edhe për dinastitë dhe principata shqiptare, dhe më thënë. Edhe... Tension konstant. Tension, luftra konstante, do me thëmë ndryshimi i vetëm ishte që në periudën Bizantine, do me thëmë në shërbimin ushtarak e luanin në arbre gjithmonë, do me thëmë. Andaj edhe familjë shqiptare në ato kohë ishte shumë të forta, se i këtoja frate që nuk e din që unë ja sugjeroj gjithërove që ta lexojnë ato librin e Pulit, do me thëmë, se është gjaj, e i ka një që të mirë plako që gjithë që është shkruan, ka tre qereku i faqës është vetëm ato sorsi, do me thëmë, nga i ka marrë dhe ku është dokumentuar kjo. Ndryshe nga këtë të tjere, do me thëmë, princët shqiptarë kishin grada generalisht në ushtërin Bizantinë vetë, do me thëmë, plus edhe kishin dhe tituj. Në mërë, në kemi një brain fart ashtë që në vjenim në që ishin dishepuj. Ishin dishepuj të zonave të tyre, do me thënë që nuk i përgjigjeshin normalisht asaj kishës qëndrore në Konstantinopoj në atë ko. U prapë kishin reorganizimin dhe mbledhen e taksat e bënin vetë, do me thënë. Që nga Sipër, do me thënë, në uqinë Tivarë deri në Artë poshtë, do me thënë. Dhe gjithë fisa e firit ishin dishepuj të tyre, do me të nëshin general të zonave të tyre dhe dishepuj. Edhe këta bënë njëtë në kohë, kjo e rablende për të thënë, do me të nëse e ta tanët njëtë një që bënë në këshumë, që si drati është kryeve për protokull, do me të nëshin, kishë katolikë e kishë bizantine dhe gjithë kohës. Po për i thoshin bënë një ortodoks, se do berandori, vetë ikë një fale që nuk kishë katolikë e na. Ue, po, në këtë kohë, ka në i këshu informacion, si i kishë mardhënë e to? Shqiptarët me Mutimirovicët në të tërë? Me Mutimirovicët nuk është, këta kanë qenë shumë në veri, të mardhënjit me atë që ta shumë, me Gjurashët edhe... Me dhe që e mi ka përshë, Gjurashë, Mutin. Edhe me atë Stefani Manin e kam pasur... Alla Game of Thrones, të më të njerë mirë, njerë keqë, të më të të shumë. Po bajshat kanë qërë ata që e kanë agravuar në qikë situatën, të më të edhe në... pjesën që është në Kosova e sotshme, do me thënë, sepse bashkët ishin gjakër në atë farë, plako, ishin një asamon shumë të fuqishën, do me thënë, edhe kishin dhe një lojë sielje shumë agresive, do me thënë, që nuk është e toleronin këshu, do me thënë, ku futeshin për të pushtuar, do me thënë, i dinim për zotat i dhe, do me thënë, duke bashkët, atës ishin nga Shkodra, dhe shimë edhe i dinim, vlorë, një ku poshtë, fare, prince, filani, e kuptonë, dhe prapë. Edhe, kishin dhe një lojnë diferencët atëhanët ndaj... Pandaj një ka bualin, thejmë sotë. Kishin një lojnë diferencët ndaj perandorisë, do me thënë që në atë periudë, do me thënë, okej, mund të këndimuar ata për të arritur ato qëllimet e tyre, do me thënë, private, po që nuk i bindemi në sytë perandorit, sepse
Dhe gjithë kohës ata për shumë në ingrinit taksa i kërkonin më shumë ushtarë, dhe me thënë vetëm për të urur atë pjesën dhe ka partisur që kishin ta në zonë të tyre, se ti lije më shumë se 50 atyre, pa i bërë në një qëtë, dhe me thënë të deklaron të komplet, në i 18, dhe s'kishin që ati bëjmë. Edhe nuk është ishte zidhja me mirë, dhe me thënë të... Që ajo thjesht ja olla bord diplomacisë domethënë, ëh. Kanë qenë shumë diplomat. Nuk kanë qenë. Jo, ne nuk diplomat. Serbët janë më diplomat. Megjithëse edhe Muzaka i kanë qenë goxha diplomat, domethënë, Berati i kanë ngelur dhe fama gjithë me keqe për të punë, domethënë vetëm nga që bënin diplomacit mirë, se ata kanë marrë edhe princesha të Pergamon, pjesë e kushtuesia perëndimore sot, domethënë. Edhe pjesa ishte këto muzaka Helene, po po. Bile kam pasur dhe tituj të fuqishëm princë ata. Më në dinastia Komnene ka qenë ajo që bëri rilindjen e Bizantit. Edhe ngeli si emër, siç ngeli emri Cezar për shkakun që ngeli Kaiser edhe Car, po si. Komnene ngeli në Bizant, domethënë ngeli si titull. Kështu edhe ka disa princë të muzakave, domethënë që kanë pasur titull dhe në emër të tyre, domethënë ku dëgjon një shembull kështu kot, që nuk kam fiksi dhe se kush ishte, por shumë Gjergj Komnen Muzaka, domethënë. Ne kemi pasur futbollist Gjergj Muzaka. Ne ai fillan. Edhe kjo shënon pjesën e hyrjes në lojë të Venedikut, vjen kurva e mesdhëut në mes, domethënë. Në një të kohë formohen edhe Republika e Raguzës. Republika e Raguzës është brigjet jugore të kroatisë sot. Normalisht nga gjitha kjo sheri konstante, lustrat konstante që ishin në atë zonë, domethënë Raguza nuk arriti të mbijetonte ai shumë gjatë sa mbijetoi Venediku, dhe Venediku i mori pjesën e Raguzës, siç mori edhe në Shqipëri pasaj në kornën e Skënderbeut. Gjithë apo kjo është vonë, pash kur vin otomanët ose osmanët, siç i themi ne. Në pas viteve 1900 dokumentohet për herë të parë në Ardha. 1100. Dokumentohet për herë të parë dalja në skenë të fjalës Bosnë. Se ka një gjë që ja vlen të përmendet tek pjesa e Bosnjës, se një Bosnjë, bosnjakët, jo ata që rrasin në sot, domethënë që kanë kulturën slave nga gjuha dhe si thon, slave nga gjuha dhe otomane nga besimi, domethënë. Kanë qenë popuj që ka jetuar në të njëjtën kohë në atë vend siç kanë jetuar ilirët, domethënë. Dhe kjo është fakt, që ka shumë njerëz që nuk e dinë. Bosnjakëve? Bosnjakë, po. Çfarë thonë? Por një xhep i vogël, është një gjë shumë e vogël, por kanë pasur një lloj kulture të tillë, domethënë që nuk është se kanë pasur arsye të përzihen me njëri, por kanë që nuk kanë pasur arsye luftarake, sepse ishin shteti i vogël dhe kushdo që të vinte, hajde valla. Çfarë do grurti nat me? Hajde, vetëm na lëre atë. Por, si pjesa e Bullgarë, do më të në asimiluan. Edhe pra ne nuk është një taj gjë me boshnjakët sot, me boshnjakët që janë të prehistorisë, do më të në periudet të ilirëve. Por, si që thashtë, në basë në 1900, për e të parë në rrata dhe asaj kohë, fillojë të shkruhet dhe pjesa boshnjakët, do më të në. Si duke, andaj me këto popoj e shumë e vështin nga i mungesa e literaturës, domethënë që pse si tek ngadoli kjo, se deri tani thiste, po tani thjesht doli kështu, domethënë po le të dinë që ka qenë përpara. What the fuck, çfarë ndodhi gjithë këto video? Nisë si establish dolën, domethënë gjë në për harta për herë të parë gjën shkrime si Bosnjë ose bosnjaki diçka e tillë. Kurva tani e mesdheut edhe dominuesi kryesor pavarësisht se Bizanti, se këto janë disa gjëra që vërtet janë ndonjëherë shumë të vështira për të kuptuar. Normalisht fuqia kryesore e mesdheut ishte Bizanti. Çdo gjë tjetër ishte shumë e shpëndarë, ishte pjesa kur hyrën normanët në jugun e Italisë që bën Sicilinë, ajo që është Sicilia sot, se Sicilia ishte garbish përpara. Venediku kontrollonte çdo gjë që lidhej me tregtin. Tom pavarësisht se ushtarakisht domethënë nuk matë njëri me Bizantin, se vërtet kanë qenë jashtëzakonisht shumë lart në teknologjinë ata. Po Venediku ishte ajo që bënde tregtin më të fortë, ajo që lidhte perëndim me çdo lloj që vinte nga Bizanti, se kishte një ndryshim shumë të fortë. Venediku nuk kishte ushtri të vetëm konstante në atë lloj shkalle, kishte, por kishte vetëm për konflikte të drejtpërdrejta me Venediku,
punët. Atë që bënin ata është pjesa që vjen mbas kësaj periudhe që u bë si trend në Itali, që ishin ushtri mercenarë që thjesht paguheshin domethënë. Paguheshin, e kupton? I merri ti. Muaj tjetër të vinin të pushtonin ty ata se ishte paguar sikur tjetër, e kupton? Luftë e sapi. Në këtë periudhë fillon ajo rënja e Bizantit, kësaj fatkeqësia që është një nga, sidomos për ne, domethënë një nga fatkeqësitë më të mëdha me krimin e sultanatit Seljuk Rum në pjesën e Anatolit sot, në Anatolit, që gjithë e në Shqipës e kam parasysh, fillon declining komplet. Bizantit domethënë këte i hanë slavët, bulgarët, superfuqinë, Likosës, është brandëria e parë që këva është në deri në Shqipëri, edhe bie aq poshtë, do me thënë sa në një moment, kur nuk ishte rënë Konstantinopolja akoma, do thëmë po Seljukët, tashmë me në kryurën familjen Osman, të ndaqunë Otoman ose Osman, të ishte familja Seljuke, me e fuqishme, familja e Osman. Osman, sa pjesëm e kjo Osman, e? Normalisht, plako. Ta shiko, imagino, këta ka jemë në gjithë. Për andoria, për 500 vjetë, ma jemë në tatë. Kjo ka qenë gjë shumë tipike e gjithë popujve që vinin nga stepat, nga fushët e Aziz. Se ande kanë, mrapa dhe të kastiki kanë origin turqit. Mongolët, Tartarët, Golden Horde, Hunët që gjithë thamë, Avarët që erën, edhe Magjarët që erën në Ungari, që sot e kësa ditë ishë vetë Magjarët, që si ishë vetë. Magjarë. Edhe ata atë shpjegohet në mënyrën që kur kishte periudha të ngrohta për shembull në step me kuajt ishin më pjellor, domethënë vite i numrit kuajve, kuajt ishin monedha e asaj kohe në step, domethënë dhe sa herë që kishte një periudhë shumë të mirë që kishte mjaftueshëm ushqim, domethënë rriti popullsia dhe 50 vjet më vonë kishte sigurt që do ndodhte një dyndje super e madhe të karrin në popullsinë. Ku do shkonin? S'kishte ku vjet. Gjëja më e mirë që në bën turqi që ishin aq suksesiv, ishin që i ranë nga poshtë dhe i t'ka spik. Gjitha që erën nga Sipër, nga Rusia, nga Ukraina, dhe përbalishin ato kohën me thënë me Polakët, me Lituanezët, me vise Gjermanike, që ishin gëtë gja lartë, të me thënë. Kurse këta poshtë, kur zbytën, kanë zbytën në një periudë që ishte këshu, shumë e keqe për, edhe për Persët, edhe për Arabët që jetonin ato. Të me thënë, ata thjesht një morën gjithë të parë, nuk është se i kontrolojnë. Se në kërkojnë që kishin arë otomane, do me thënë sa kishte filluar, kishin edhe dhe këto Umayyadi i Arabe, kryuan kalifatet e para. Si njëri i mënë qëra i do në fatë, normalisht. Apo kishin, a kam pas informacione ato atëherë për shemë? Kam pasur, sepse Seljukët plako kanë qenë strategë shumë mirë, se përdorin gjitha ato taktikat si që përmanda për para dhe me pjesën e Avarë dhe Bizantin. Ka qenë kavaleri plako nga ju që Europa nuk ishe përgatitur asë njëherë. Se kavaleria Europës ka qenë gjithmonë, ose kishe scout të me thënë që ishin light cavalry, që ishin për thjesht për skërmisht vogla, kështu do me thënë, ose heavy cavalry kër ishte all out war. Kurse këta plako ishin që gjithë kohës ready, e kuptonë. Kishin shumë, si thënë, shigjetarë në kuaj, që gjithë kohës të me thënë, dhe janë ato taktikat hit and run. Edhashtu kanë bërë gjemë në ta, tëse pitrishish, bëjmë një fake retreat, sa i ndisht në ta i ktheheshi brak, përse, edhe shkatërojshin. Kështu kanë arru dhe deri në Europë, këto. Se përmendoj që otomanët varën deri në Vienë. Po që, për posë fatit, ata dërguan dhe të zgjuar, sepse e adoptuan islamin direkt, edhe ishte me thjesht për të qarë në lindjën e mesme, këptonë. Edhe e ka pasur titullin kalif, sultani, ka qenë kalif i gjithë botës muslimane. Po lame, të themi këta morti që i kemi të dera. E lame dikute nga një shumëta. Si që... Që u Bosnja. Po. Edhe pjesën që po flisi për Benedikun dhe ajo është qartë, po si që ishte perandoria Bulgari që ishte shumë e madhe, dhe më thëmë duhet të përmendur që edhe Serbia në bazë 2371 të ishme, ku otomanët u ishin futur gja në Europë të më thëmë, pjesë në Greqisë, po se këshin marrë, po se në pojën në kohë, u hapën shumë, të më thëmë, edhe biljes ku ra kjo gjitha në pjetë në kohën e Stefan Dushanit, perandoria Serbe ka qëndërin Selanik, po
Ka qen po, ajo ka qenë 3 vite, nuk është se. Aha. Po që thjesht kanë bërë luftra gjatë më dhaja, ato kanë qenë lufta që i kanë paraprir betejës së Kosovës. Ajo që i shërben mitit sot e kësaj dite. E gjithë stresi për Kosovën është për betejën në fushë Kosovë, të më thëmë, me serbëve dhe mutve, Osmanën, po që prap ka mungesa historike atje, sepse atë dhe thëmë gjithë o ishin slavë, ishin këshu serbëve dhe Bosnia, në fakt kanë qenë edhe shqiptarë, të më thëmë, është ai debati i madhë për atë Kopiliqin. Që ata i thënë Kopilić apo Kopilić, si i thonë ata, do me thënë, po... Edhe unë mendoj, do me thënë, nuk është shumë e qarë, po mendoj se shqiptarë, do me thënë, dhe është dokumentuar... Që si është Kopilić, da kishte i lindu nga... Fere këshu, do me thënë, jashtë nga Mardania, jashtë Martesonë. Ishte Snow. Ishte Snow, po. If you know, you know. If you don't know... Të hëngri një gjithë. Normalisht, që që thamë, pavarësisht se u arritin të fuqizoshin që asaj kohës Osmanët ishin në pikun e tyre, nuk i ndali asnjë gjë. Tu fillon ajo pjesa historike, nuk është shumë interesante sepse ne e dim shumë mirë si që, si ndodhën çdo gjë atëre. Ne kalojmë trazira, luftra që gjithë kohës kryen ngritje me kundër Osmanëve, do me thënë, mendimin edhe të Hunjadit, të Hungarisë, edhe në të njëtën gojë që ka qenë Skënderbeu, bo, e Skënderbeu, e të tjera. Gjone. Ajo që a vlen të thuash, do me thënë, që e thede ti për para, që na është gjëra zakonisht mirë në diplomaci, do me thënë, sa kur u formua Principata Serbe, do me thënë, që u formua duke martuar princën me gjakon e Sultanit, do me thënë, mm-hmm. Ashtuarit. U krijuar më në lindje se sa ishte më përpara, domethënë se këtë periudhë ajo territori ku ishte më parë ishte shumë alo, kurse aty ku janë tani domethënë pjesa poshtë Beogradit e cita është fushë, është gojë pjellore, domethënë aty për herë të parë mbas gjithë periudhës bizantine dhe otomane del Principata Serbe në hartë. Po është kështu si kuki, domethënë është vështirë kjo fakt. Ne imagjinojmë tani çfarë bën ata mbas gjithë asaj. Po ja vlen të thuaj, domethënë që Europa duhet ta shikojnë vetë këtë pjesën e betejës së fushë Kosovës, domethënë sepse kjo është ajo, është 99% domethënë e problemit që kemi në Serbi, domethënë. Me të gjitha ato. Po më valla betejë ka qenë me Osman. Pse çfarë? Ju ka qenë Serb atë. Është tokë serbie se nga që aty janë vrarë ata dhe ata që janë vrarë aty ne i kemi për janë të shenjtë. O shkisha ortodoxe serbe i ka shenjtuar ato. Po mi bëzë, do me dhonë në tokë serbe. Po mi pra mirë, po ati shpjegoj ati ti pra. Po, ati musha meni. Ja, ati musha meni që është ati. Gjithë se si. Kalon e gjithë pjesa, si që thash, formohet të Principata e parë serbe dhe... Duke mos haruar që për të pavarësisht se Osmanët arritën deri në kufit e Vjenës, pastaj ram prapë domethënë në fuqi, edhe pjesën e Kroacisë morën Habsburgët që ishin në ato kohë baronët e Europës, që kishin përdorur gjysmën e Europës në kontrollin e familjes tyre. Edhe ju kategorizua Kroacia pjesës hungareze të Perandorisë ose hungareze. Për që vitë është po flasën? Për para luftës para botërore. Në prag të luftës para botërore, në prag luftës para botërore, e me synimin që duhet të zbythim Osmanët, domethënë nga Europa, ose nga rrisë të fuzën e Bosnë, që qonë deri në vrasjen e ati dukës Ferdinand në Sarajevë, që edhe në të luftat para botërore. Aty plasje gjitha. Tani, kjo pjesa e luftës së parë botërore, do me thënë, është piknisja, do me thënë, e termi që quhet balkanizim. Në gjithë që do të thotë, si është kaos politik, ushtarak dhe ekonomik në dy thanë. Sepse këtu filluan ato krijimet e para të fuqizimit jashtëzakonshëm të Jugosllave, domethënë duke mbar ndihmë nga britanikët, nga çdo lloj vendi mundshëm, duke bërë luftë me njëri tjetrin, luftë kundër
luftra e Serbisë kundër Austrisë, luftra e Bullgarisë kundër Serbisë, një mishmash i keq, domethënë që në ato kohë kur austriakët janë futur në Serbi, është ai si thon retreat, si thon retreat në shqiptar. Tërheqja e serbëve nga zona serbe ka marrë drejtën e Elbasan. Ka pasur një emision ai marrin me ato 300 veta që janë vrarë në Elbasan. U dëm? Serbë? Jo, që serbë. Serbë kanë vrarë shqiptar. Në Elbasan. Normalisht e lasë kur s'ke kur që i bën gomarit i bje samarit, u dëm? I doni sytë apo si doni sytë? Normalisht e i doni sytë. Kështë që më saronim datë 24 prill, hapet AI Optica, me 50% ulljen ditët e para, 10% on top me kodin Buti Podcast, edhe sërbimi fantastik, normalisht e filani me 35 vite eksperiencë, do i bë një syt lampa. Gjithsesi, bas luftës barë botërore, në më thëmë nëse që thamë bas tyre të gjithë këto zëngave mes njëri tjetin të ku arrit që të formoj mbetëria serbo-skuate, serbo-kroate, slovene, u bëm lëmë qëfarë. Që si jemi nuk zjati për shumë kodo, me thënë se nga që kishtë edhe me shumë popujt të tjerë, se sa vetëm slovenet, kroatet dhe serbet, u ndruajemi në mbetëria Jugoslavis. Si çdo shtet multietnik, domethënë si ndodhte edhe në Austri. Po prit, më fal, pse edhe serbët jugi thon? Po. Edhe ti thon ti. Edhe bulgarët. Se tani po mëna Jugoslavi quhet edhe nga ana tyne. Po. Në këtë periudhë, në me thëmë që para luftës dhe dhëtërore, kështë të tensionet më të mëdhaja, normalisht, si që janë nësot ishë ndërmjes serbëve dhe kroatëve. Ka të fundit nga që trajtoheshin pak më kesh, në me thëmë, po kishin një lojë krenarie më të fort dheri në atë pjesë. Formuan edhe grupet e ndryshme që arrova, në tashnoja si që ueshin, që ishin më këtë gja radikal të djatë, të me thëmë. Ishin edhe grupi që bashkëpunua nazistët në luftën e dytë botërore, të me thëmë, dhe ka pasur edhe një kamp përqendrimi atje. Në Kroaci, në gjatë luftës dytë botërore. Diçka që lufta e dytë i solli një gjë të mirë këtyre, sepse pavarësisht se në përgjithësi është e keq që vinë komunistët në pushtet, partizanët do të thënë që fituan siç fituan në Shqipëri, do të thënë se në Shqipëri me partizanët me krye Jozif Broz Tito, do të thënë ai isha ata që morën direkt pushtetin mbas çetnikëve. Çetnik ishin ana tjetër, siç kishin ne ballistët. Në fillim ndihmoshin çetnikën, nga që ishin domethënë më shumë të djathtë, më shumë të hapur domethënë, por nga që këta kishin sukses një zakonisht shumë të madh, se bënin luftë guerrilla domethënë, si bënin partizanë në Shqipëri. Ishin më të suksesshëm dhe filluan britanikët të ndihmonin këta, domethënë gjithë kohës më shumë. Mbas mbarimit të luftës së dytë botërore, Broz Tito pasaj krijon Jugosllavinë përsëri me gjitha edhe me erdhi një frymë e re, domethënë i largoi shumë nga kjo pjesa e nacionalizmit, domethënë filloi i shuajti pak ato ndjenjat e këqija që kishin. Dhe hyn ato që quhet periudha e artë jugoslaviste, domethënë është në Josip Broz Tito që atëherë domethënë edhe kur shikon pamjen për shkak të videot e vetra që kemi parë nga Kroacia deri në plazhe dhe gjithë kokat e Evropës, domethënë e zhvilloi shumë gjithë si territor, domethënë edhe ka Tito ka qenë nga vetmi domethënë që nuk ka pasur ai shumë si ta themi diskriminim ndaj shqiptarëve në Kosovë, domethënë. Edhe ka qenë edhe një arsye domethënë që pse ata nuk deri në atë periudhë nuk ishte kërkonin shumë domethënë atë pjesën e Republikës së Shtatit, e kupton? Si ishte federat, edhe filluan të formoheshin gjitha republikat njëra mbas tjetrës domethënë, edhe nuk u formua Republika e Shtat Kosova normalisht, po u formua autonomi, i dha autonomi Kosovës, ka pasur edhe kështu si tip mini parlament vogël Kosova brenda Jugosllavisë. Po sa do si jase, si me çdo lloj histori të bukur, siç janë këto, domethënë, gjithmonë kur vdesa i filani bëhet monstru, normalisht. Që vjen ai Mutimirovici. Vjen ai Miloševiçi që me shumë mundësi ka lidhje me Mutimirovicin. Dhe aty krijon kjo është pastaj postmodern. Prandaj unë po e kaloj shpejt gjithë periudhën sepse këto janë gjëra që ne i kemi bërë, i kemi parë në dokumentarë, këto janë gjëra që
për fliten gjatë gjithë kohës. Po kur e mendojnë njerëzit luftën tash në Ballkan, e kanë gjithmonë këtë pjesën që oh, lufta iku, kupton, është shkuar. Lufta është kur para pak se të lindim ne. Lufta e vjen në 90, e kupton? Slovenia, Kroacia ka shpallur pavarësinë në 1991. 1991 është çfarë? Kroatët kanë gjetë parë, ëh? Se Slovenët, po. Në marrë men kam paj dokumentar për Kroatët, 91-in a 92-in ka qenë në neshen Kroaci-Sërbi. Po. Kroaci-Jugoslavi, kur... Jo Kroaci, jo mësë s'kan qenë në damë në atëko. Ka qenë duket, këta kishin kampionat në tyre, ka qenë Dinamo Zagrebit, ekipi Zagrebit me Crvena Zvezda, një me kujtë Beogradit. Edhe shërbimi sekret tani Sërb, kishte që luen Zagreb neshja. Policat që trunin rendin, i kishin fut t'infiltrun. Po. Ishin që t'bënin trazira. Po. Dhe kroatët i qikë qmen vetë. Po. Edhe është i video bilet që zhjen futbolistat kroatë me policat, tifozat me policat. Këta ultrasit e yllit kuq Beogradit edhe aty kishin infiltru po. Të sigurim sa. Shumë periudet tensionunë në një fele. Ma e men këtë video në kujtu ta një. Shterore e sot e kësaj ditë, dhe me thëmë është zhjeni shumë e keqe. Po që... To ishin parë, do më thënë se ishin e më të fortët. To ishin në fillim në 91-in, në fund në 91-it është... Si që e Republika ish Jugoslave e Maqedonisë, Firom. Firom, po. Ajo, ta e marrin në shtatorën, duke në fund në 91-it. Në 92-in shpal pavarësin Bosnia, po Bosnia Zjatica, jo se... Ilanca e sape me Bosniat edhe... Po varësit se nuk kanë shqiptarë, do me thënë se ne ka shumë njërës që mua më vjen keshë e bëjmë të në ndryshimin në njërë, do me thënë që ajo masakra e Srebrenicës, do me thënë, vërtet thonë që okej, okay, pse kujtoni vetëm atë, nuk kujtoni Kosovën, po nuk është ajo për mendimin tim për afrimi që do të këtë robi, si cili ka umbit të veta, normalisht, ata kanë vuatur nga i njëti represion. Represion, po. Ne kemi një qimë më shumë arsye, sepse ne s'kemi lidhje fare kulturore me ata. Po, në rregull, po që ata kanë vajtur më keq. E kupton. Nuk ka vendita jam 3000, 6000 sana, se mbaj me numrin. Mi me kuaj që Sarajevo është të rrethim, vritishin kalamaj të radhë bukës. Ka qenë degradimi të tjera vetëm. Megjithsesi normalisht ata fisdorë janë zonë gjithë natën Kosovës, pastaj nga që si mbajtin dot të tjerët. Çka kishin derdhën këtej. Gjithsesi ngeli Jugoslavia, do me thënë, vetë me teritorin e Kosovës, Malitëzi edhe Serbis. Në 2003-shin u ndryshua emri në Serbi dhe Malitëzi, derisa në 2006-shin Malitëzi mori pasori përvërsin. Edhe Kosova, që dhe sot e sajtë ditë, do ta fizderat nuk duan të lejon. Tani, me gjithë shakat, se besoj përveç atyre batutave, do me thënë, qdo gjithë ishte objektive, nuk është kishte në një notë. Jo, me jo, për dhe të keqe, por tani e kam qefën që në fund të kalojnë që në subjektivitetu, më thënë që sa e pa drejtë është kjo pjesa për ne, më thënë që në të gjithë thonë darjen që u bëme, u nda Slovenia, Kroacia, më thënë Maqedonia, që po thuaj se e lanë vetë, e lanë e bekim në tyre, po ta këshin bajtë e këshin groposu, më thënë, kurse me popullin me të cilin domethënë e kishte mund të duhet të ishte i pari që ishte shpërndar se s'kishte asnjë lidhje me ata. Domethënë ai ishte sa kësaj dite vetëm pse se kanë vdekur ata kur kanë bërë luftën me Osmanin. Po s'kishte bërë ka bërë luftën edhe në fund Maqedonisë, nuk do më luftë Maqedonia e Shqipërisë. Aleksandri i Madhi bi Persia është Maqedonia. Budalliqe, budalliqe kote. Vjen shumë keq se gjëja më e keqe me këta bundi dhe që është edhe në me dhe mosha jonda që në vitin 2022 kanë të njëtën për afrimo për i dhe në akoma me të njëtën mëndje. Ky është problemi, pra unë problemin me këta e kam boni njerë diskutim ku luet futbol të kjoj ekipi Kosovarve me flisnin për sërbë të kjoj bërë asysh normal. Edhe problemi nuk është që unë po takoj sërbë po marim një hipotezë. Unë do kem problem dhe ati, sa i prindrit dhe ati, a gjyshi ati, ka qenë duf, ka bo, që ka bo, i ka bo me urdër nga lartë, të ushtari thjesht, nuk ka kupto. Problemi e që këta nuk e dënojnë si akt, të vla. Nuk e prendojnë ka nuk e dënojnë si akt, në sensin që ti vjen Gjermani, po t'ju përmenë në Hitlerin, Gjermanve distancohen.
Direkt. Jo, thon dhe në faje, kupton, më ka ndodhur, është gjë shumë e keqe, duhet të vdesni, mos ndodhi më e gjithë. Distancohen. Plus, po të marrësh me izraelitë, ti trajtojnë shumë më mirë se ç'mund trajtojnë popujt e tjerë. Po. Ëh, bëjnë më bëj kujdes dy fish, trajtojnë më mirë se sa veten. Distancohen shumë, ndërsa ata i qenë justifikime, ata thonë një po njëshin UÇK-ja organizat terroristë, shi me qamerë, a? Jo po këta, jo po ata, ata ati e të luftu me lopata. Kam shumë me njëri unë plako që... Me njëri, sa e bukre të shumë, me njëri, sa e mori mori të shumë. Kam shumë me i vogël që gëzijesha me njëre sunë për Facebook, në për qëra. Edhe ti ka i grupi që dhe që u bëra cancel, që bëra dhe podcast e në tëri, kam pasu një diskutim me tjera më përpara. Kështu që njëri që i friste mira ishte përgjaj i artikuluesh, në me thënë, nuk shante, kështu nuk bënde diskriminime. Po argumentet ti kishte bullshit të plako. Unë i thosha, plako janë krime lufte që kanë ndodhur, e po ti nuk e di se sa kriminelë shqiptarë kanë bërë trafik në ato. Plako po kriminelli nuk ka komshinë, kriminelli e kriminelli, ku do? Ti po e bojën e mërë shtetit mërë burë gjenocidin. Po pra. Ty a i kreju shtetit po të bote gjenocid dhe ti nuk e dënon. Ky është problemi se nuk ka problemi më mund të kesh i kryetar shteti një idiot të burë. Ku di unë, po the mund tani kur ishte Sala, i teke i Salës me idiotizmin e vet, do sulmoj këtu do bëj të ishim fuqishëm, ne, ha? Do sulmoj do bëj i budallik më. 10 vjet ai ja çote. Momentin që ai ikën, unë dënoj si akt më vëlla, unë nuk përfaqësohem me ata pun kur po të ma përmenin si gjë, unë nuk filloj të gjej justifikime, jo po ishte ky aty e kriminal, jo, ishte është gabuar. Dhe nuk e di, nuk e them dot me kështu, po ta shumë nacionalista, burë, ta nuk e pranojnë, ta nuk ka një këshu zyrtare që ne e dënojmë këtë, nuk e di do më thënë, si shoqëri. Ta bile së pranojnë. Jo se kanë ato po bile dhe Republika Srpska që është Federatës Bosnjës, që janë tre shtetit, do më thënë, në Shtigovina, Bosnjë dhe Republika Srpska. Në të dy të tjera do më thënë, është e njofër ajo e Srebrenicës, kusha ta se kanë njofër. Së ka, ja. Dhe kuptonë, që liqër dhe atje janë gjetur, atje i ke kufomat për... Po t'i ke se ja, dalim të tema futbolli që unë e njohë më mirë, letar sërb, është një letar sërb, Tadić, që lunë Turqi, ka pas lujt, bësh enjen me tragista. Bësh enjen me tragista, dollën tifozat e Beşiktaşit, se ka shumë shqiptar aty, tur shqiptar, që kërkun me e largu nga ekipi. Do më dhe ta, sot e kësaj ditën, 2020-ën, 2022-shin ti, nuk e dënon si aftë, po t'i bësh palë me aftë. Ky është problemi, ky është problemi, nuk është problemi çka ka not, se nuk i maj mëri as njëri unë me nacionalitetë, se s'kam pse, a kupton, nesër pas nesër mund kemi kolegi, kolege, pun, a mund kemi komshi, gjo, sërb, nuk kam pse t'i maj mëri më, se fundi a fundi qa mund kënë bo para arcit ati, nuk është a i përgjegjës. Momentin që a i justifikon veprimet e para arcit vetë, atëherë ka problem. Normalisht pra. Unë nuk mund të shtira, do të them, ah, mos më intereson tani. Jo, është problem ajo. Me të gjithë burrat ne kemi fatin e mirë që jetojmë tu ku jetojmë dhe takojmë këta kohë, domethënë, me çka ke parë ti apo me këtë njerëz tash me turq, me edhe grekot e fundit. Grekët kanë ecur më shumë se sa serbët në këon. Kroat, malazez, maqedonas, bullgarë, gjithë sinë shumë mirë burr, gjithë mundohen të ndërtojë ura. Bravo. Po ideja është se nuk është vetëm subjektive kjo jona, edhe Borisi u dhe shoku jëmë bulgarë, në rrëzën që për u bënë, ka qenë, si që këpohë atje të European News, kam bërë diska të tjilë analogi që kështë në Bulgari, dhe me thënë atje. U ka qenë i thoshin, në me thënë që build bridges, dhe me thënë, don't talk about it. Se që për ty, edhe në sa hapi diskusioni direkt, dhe me thënë, që thoshte që e nisin taj që janë gjërat të kaluarës, ne thjesht duhet t'i mbajmë mend dhe të ndërtojmë marrëdhënie të mira. Ata hidheshin gjithmonë doshin një atë nuk kanë ndodhur. Ja, si Bill Bridges. Edhe u ndjeshin i thonin që jo, po këto kanë ndodhur, edhe në fund thoshin, organizatorë na vinin ne jo, you need to be calm and you need to build bridges. Just the way how the fuck can I build bridges like they don't. Ne, të mësh, shumë kështu. Unë nuk e marr vetë si është ajo pjesa që kemi thënë që gjithë podcastit e radhë plakë, që janë diplomatë shumë të fortë, por ti ta bësh gjithë bota nuk i thot gjë më valla. E vërtetë. Nuk i thot gjë më, nuk merr njerëj me atë pjesën. Nuk merr njerëj, por ja mirë, jam në shqiptar, mirë që ne kemi jemi. Po jam me bulgar. Më nuk e thot në zonë ajo ti e ke fajin, jo ai që po e ran çon atë që bova ki deli gjerman që thot holokausti s'ka ndodhur aty ju si më. Kjo tërë karriera, gjithë roba i që ka në familje ti, ata thjesht
kanë këto rally që janë këto rejs radikale që janë të djathtë çu 6 milionë nazi të mëdhej gropos policia direkt sa ngren kokën çik ata i zhdu komplet nga faqja. Jo imagjino tash të dalin njëri të bëj vëllëdhëllish. Edhe nuk kuptoj si janë kaq indiferentë ato shtetet europiane që lirojnë ato. Kjo është keqja, kjo është keqja botës tani, më çkuptoj unë nga kjo. Tani po ti marrim dy paralelizma, po marrim Gjermaninë, Hitlerin dhe Miloševićin. Tani Gjermania si shtet më i fuqishëm, që Gjermania shumë i mund ta mulote si gjë, më i fuqishëm mund të kalote më pa pasoja. Po Gjermania sot e kësaj dite e dënon atë gjë. Po. Ajo copë Serbia ato nuk e dënojnë. Edhe diku është besoi ndryshimi se në atë rast viktimë kanë qenë izraelitët, që janë fuqishëm. Po. Që e kanë detyru botën, si më thonë. Të marri, se janë që, këto. Bravo. Ndërsa në këtë rast, bosniak, kosovar, shqiptar, lesh, presh, bulgar, nuk... E po, duke të ishe paralizmi të do të kesh dhe faktin që kemi dhe ne faj vetë si shqiptar të plakon. Jo shqiptar të Kosovës, shqiptar të Shqipëris. Se ka pasu një gjë, në kohen që izraelitve këtu, ose qifutve këtu, do me të një nëzije jeta, digje një njërë kua do të plakon. Ishin protesta nga do. Kur së ndërkojnë që shkërdeje ishin Kosovare, do me thënë, veri hante darka me Jugoslavët, Zogu ikte në Beograd kur kishe probleme, edhe Saliu lijon të importe nafte Miloševićit për të njëjtë tanke që vristin Kosovare, dhe këmë thonë? Dakord. Se kemi pasu një të plakonë. Mas në mje, jo, ka qëllu dhe i pjesë tërsi, se faktikisht në ato periud, në dhjetën, pas në dhjetën, sa ka një emigrantët të bu. Emigrantët kanë pas halin, me kriju jetën, me kështu nuk kanë qenë izraelitët në Amerikë kanë pas pozita. Nuk diskutojnë. Kam pas, e kuptoti, po të nodhi tani, boj vaki, të nodhi në i gjohet tjilë tani, dhe jetë shumë ndryshe. Së shqiptarët i ke, janë solidu në vëndet e Europës, në Amerikë, ke prej vitesh. Absolutisht dhe jetë zoni me i fuqishëm. Po që është për ti shiro, pëse... Pavarësisht sa do i do bët jetë viktima, sa do këshu, ato që kanë bo ato, është do më thënë, ata duhet i bëni një loj terrori, masi nodi lufta këty në Serbëve, sa të kishi frikë me përmen emrin, jo më të gjeni justifikime. Edhe ka qenë pas një misionën, po i freskoja të pjesën në Izraelit moderne, do më thënë, se ti ke bërështë, një jam shumë të pjesa vjetër që sa të ereja. Edhe për ishte një mision që nga një gazet dhe dreqe vele nuk për tapo një tjetër, ishte anglisht normalisht edhe këshin organizu të tako ishin Mitrovic, një serbe dhe një shqiptar të me thëmë, të ura aty, në një takim kështu. Në shqiptarës kështë qenë asë njerë veri dhe kjo është kështë qenë asë njerë një ugë, kuptonë. Po. Që aty jetojnë, 5 minuta nga jeli tjetëri. Me rogë shpi është e pa besueshme, për fejnë zithë ishë mosha 18-19 vjesë, do me thënë, gjeja parë që a e tha, you need to forget about the war and to move on. Po atë do të atë shqiptari me idiotën, do të thoshtë, si ty të atë, ju do not, edhe i shketi tha, ju do not admit anything, ju don't even say sorry, like, how can I forget? Nuk, ja, është... Edhe gjerë, ty të like, pse duhet të harosh, o plek? Pse duhet të harosh? Sepse da e din që janë shumë të fajsin, se vetë një mënyrë që ata të dalin në faqe bardë, është duke haruar të tjerët. Se çdo gjë tjetër aty do i sidhen në një situatë do i sidhen që erdhën gjermanët pas nazizmit, e kupton se ta ulin kokën komplet, duke parë se çfarë kanë bërë. Po kanë bërë gjë të mira ta plako nga ana e mirë vetëm mirë s'është, po kanë bërë gjë të zgjuar në atë kohë domethënë, që ndryshe nga në Bosnjë domethënë që i vranë i gropos në atje në Kosovë 1-2 vende janë kështu domethënë, se thirrë janë të groposin në Beograd me kamiona mishi janë çuar, e kupton? I kanë varosur tjetër vend. E nësoj sa dite nuk lejojt asë një organizatë ndërkomtare të fundit ati. Që shumë e ka bëha i sjeka i mema atë për emisione pra të dëmë dhe e din ku janë ato grupa dëmë dhe po. Ta një që kanë dalë emisione të burët e i ka ekspozuar e të shqipshë ty dhe i kenë heqë dhe nga ati. Edhe ati, po. Një dhe që shumë i trisht të bëtë të shqipë nga fundi, po që... Po të prejnë, se të rinjë do, se... Edhe shiko, edhe do të dasë një çik atë mentalitetin që kemi ne të vjetër. Është një lloj fryme që ekziston domethënë vetëm në Shqipëri që jo ne japim derën, domethënë me ata na vran. Unë nuk e besoj që për se, domethënë për definicion ne mi vrar se kemi qenë shqiptar.
E mi vrar prindin e syri që e vrar si fut të plakën. Tonë ka qenë armiku i shpikur, duaj. Duaj të gjej diçka. Edhe si që përmendëm që ose dëgjua, do të thënë me vëmendje pjesën më parë, nuk kemi hapur derën e rritën, nuk është të kishim zgjidhje. Domethënë ata thjesht kanë ardhur dhe kemi pasur komshin, kemi jetuar për një periudhë goxha të mirë, domethënë shumë rregull njëri tjetrin, e pasur marrëdhënie tregtare shumë mira, e kupton? Po, ka pasur konflikte siç kishte me çdo lloj principale, domethënë, po nuk është se ne kemi qenë në Teresa, domethënë. Se në qofë se ne flasim ashtu, ne nuk jemi më të mirë nga serbë, e kupton? Po. Kur në qofë se ne bëjmë që, oh, ne ishim të para, pasarësit e Krishtit, edhe nuk i bilim qafë njeri ju, dhe ata erdhën kështu, pa, i rrën, u të kjo, po jo, e kupton, ka pasur konflikte nga gjitha anë. Bile dhe konflikte me shqiptarët, ka pasur përveç një fakt se shqiptarët ishin të gatshëm të sakrifikonin çdo gjë për të marrë pozita politike. Siç ka sakrifikuar ata që ata kanë qenë me kishat në kohën e Bizantit, siç u bë gjysma sidomos qendra e Shqipërisë u kthye muslimane komplet. Foto të vjetra në kohën e Zogut ishin më shumë të mbuluar se në Arabi. Po. E kupton? E kemi bërë, ne kemi qenë çuçi jam borçakë që në kohën e Otomanëve do të thonë bën komplet. Ati duke qenë sigurisht në Turqin, po sinjë sigurisht. Edhe sot sa ditë ka lagje të tilla. Që nuk e s'bo sens, domethënë që jeni në Europë. Ka pasur konflikte të gjitha, por në qofë se ka pasur konflikte, që unë nuk i besoj, në qofë se ka pasur gjërat e tila për shumë si shuzimi pengjive të luftës ose vjeli organesh, dhe me thënë se këtojnë akuza që jetin serbët dhe të luftës në Kosovë, dhe me thënë që kanë bërë shqiptarë, nuk është bërë asë njëherë, asë një gjë në emër të UÇK-së, apo në emër të pavarësisë, apo në emër të gjë. Ata persona që mund t'i kënë bërë, ose s'mund t'i kënë bërë, ato gjërat të plakë, ka bërë për profitimet personale. Por që është sigur që në çdo luftë janë bërë. Nuk ka pasur luftë sa skandalë. Ideja është që ti në momentin si rasti i Borisit që kupton bulgar, momenti që ti të mundohesh të krijosh ur komunikimi, të mundohesh të krijosh këtë harmoninë, nuk do preket tema luftës. Tema luftës do preket vetëm sensi që unë duhet ta di që serbi që kanë përballë e di çka kanë, no? Distancohet nga ajo si gjë dhe kaq, nuk i hyj unë detajeve, jo po ky shit jo kanë, ajo pasaj po tulem me bot diskutimin e luftës, kemi temë vetëm diskutimin e luftës, dakord jam. Edhe mirë është ta nisi diskutimin, nisi distancohem nga çka kanë, no? Gjenocidi në çdo vend botës, çdo njeri normal distancohet e gjykon, thotë s'është mirë. Edhe pasaj okay, gjithsesi është tema luftës e diskutojmë çka mund këtë ndodh, jo shit organeve kështu. Po në këto faza që preket kjo temë, se qëllo me e bo, se është si përfaqësore, vetëm ajo që mund të thush është që, o vla, lufta ka ndodhë dhe ka bo Miloševiqi, ushtarët mund ke qenë gjyshi ima, ne këtë kam qenë unë e gjykoj si gjo, u myllë. Kjo është, kaq, njafton, nuk ka, absolutisht, dhe unë ndihem komod, edhe nuk kemi në ai nivel që të kemi para gjykime se është sërb. Po jo, valla, ja, këtë ndenj me grek, me bulgar, ka vite me një atyri të ishtë do dilje. Unë përshemë për të thëmë të ajo European Youth Parliament që shkonim në këshu, një nga shokët më të mirë ishte një sërb, Marko. Ama Marko ishte, që flërimë, valla, ishte si puna jonë, si dora jonë. E thoshte që në fillim, po e që në psikopat, Miloševiqi. Nuk mund të përfaqësoj, nuk mund të përfaqësoj atë sjelljen time dhe qenjen time një psikopat si Miloševiqi që ka bërë genocid. U distancohem komplet, mbaroj. U vendos ura komunikimit. Sa ai e ka në dorë ta vendosë, s'ka mund, ç'a ti them? Normalisht ai e ka në dorë sepse ai ishte agresori. Pikrisht, unë kam pasur të dyja eksperiencat. Edhe unë kam qenë në Celendorf, apo para kur ishim atë rrugë me Eduardin, aty ku punonim, kishim një do dik, ai ishte kështu psikopat, domethënë. Edhe ta bote edhe në fytyrë kështu. Përsi, i ka ngërë një problemaj. Edhe, pasaj më vonë kur të punuar të si e menë, si unë, me thënë, në besë lukën. Pasime ata, aji nuk bëva kita gjojtë të smajt me si që po flitet, po që përshëndesin lukën. Si këtë i filan ishtë të tjetë, dim. Edhe aji i ka dhe diplomat, sot e kësaj ditej, në me thënë, po i ka në të opozitës, në me thënë, nuk, jo të të opozitës forë, që është më keqë akoma, të të tjetë. E thashtu që atyre do të kuptoni edhe ju diçka thashtu, atyre ka qenë që unë besoj të me. Ka qenë e di qa keshi, ka qenë që nuk ndije këtë zidhje, të kupton. Se ne vetëla, e kupton, këta që këtoj që me ndodhën nuk i supportoni. Alternativën që ishin qëtnikë, do me thënë, ata na vinin, do me thënë,
gjyshen ti me rifnin tani 12 natës, e kupton? Kështu që kemi qenë në një situatë. Absolutisht, jo, jo. Ore, unë si falsoj fare për pjesën se ka ardhur Miloševićin në pushtet më po. Nuk i falsoj fare se nuk i falsoj thash. Ne kena pas salën pushtet. Kishte sala ish. Ne pa çaj, ti sa ne kemi pasën vetëm në plakë vetëm. Po, njerëz të vetëm. Po, çfarë thua? Nuk e falsoj fare atë pjesën, nuk merrem, edhe po ta kesh votuar më burr Miloševićin, e ke votuar të zhduki mirë në fillim. Boni ç'a boni, duhet të distancohu, vëlla. Gjykoje nuk bë. Nuk bë më burr. Ka bë genocid, do shi pa justifikueshme më burr. Maroj. Nuk ka pse. Edhe u vendos ura komunikimit. Kaq e thjesht, është dhe e kanë dorë ata. Dhe the shumë mirë, ti ata janë agresori, ata e kanë dorë. Unë e komunikimit. Pasaj, në qofë se ndodhë kjo, dhe unë vazhdoj me atë para gjykimi që jo Serbio që, atërë ja mund nga pip. Atërë ja mund që... Diplomasi shumë e forët të plako, si përshemë edhe Gjermania që rritu ku erdi, përshemë dominua komplet e Burunda, u shkatrua si shtetë, edhe s'kishin nuk i lanë asin zjedhe, kurse Serbit 2 bomba e futur në Beograd, për të cilat sot e kësa e dite ka dhe njerës, edhe në perëndim që thonë nuk duhet të bëjë ndryra në Beograd. Aha. Ku Liti i kishte përpara syve çaj ishte duke ndodhur atje. Sa kishin bëu atë ata? Mos ishte bëu atë, ishte koma sot i ferit. Po. Edhe unë kam dëgjuar një opinion tjetër për fundit që mos ta zgjasim edhe shumë, një opinion të fundit ka dhe shumë atje ka to lokal që kemi vetëm ne kemi takuar një herë në çan play shumë çka si është. Por është baba jem, thoshte sa kështu. E bova aki mos kishte filluar ajo lufta domethënë. S'kishte kërkuar një njerëz me unda, e kupton? Ishim rregull, e kupton? Normalisht kisha të qefi me bashkuar, kupton se ishte shqiptar, po drejt ekonomikisht Universiteti i Prishtinës e kishte domethën, nuk kishte ndjeje shumë atë pjesën domethën, se gjuhën e mësoje tënde, e kupton? I bëj çfarë do të qejmë ata vëlla. Ne 50 vjet ishim në skandal në bunkere, ata ishin tjetër nivel. E kupton? Po. Po që tani po keni shok serb, do me thënë se ka dhe njëtë që është bërë kjo development i fundu të plako që në që s'kemi asin problem tjetër me asin Jugoslavi tjetër, pavarësi se ata që kanë bërë kanë qenë ushtar nga zdojë vendi ati, e kupton? Po sot të kësa ditë vetëm serbët e kanë apuritet. Kroatët kanë kryo e krime luftet, do me thënë gjatë luftës dytë botërore, kundër personave të ndryshëm, që fatë mjësis nuk ka pasur qiptarë ato, ose të parkën një urintime, se bova qazbova kine që. Ma i takon ashtë që ti ke përgjë që sa takon Kroatët sa kur ka fituar Shqipëria futbolën tëre sa Kroatë ishin të vargu i makinave pa fund, po ishin qere ku mund të ishin Kroatë që këzoni vetëm se fitoj Shqipëria të shi ku se ta venje takon aso dhe sa ditë nuk e di e kanë atë nacionalizmin e smur ata shumë të smur. Vetëm pa ajo është më kish akoma se nacionalizëm në plako, ajo është nuk e di unë, është nacionalizëm e superioriteti, po, një bërmenç, e këton? Po, ta më më bërmenç, po. Gjithsesi, në këtë duhet edhe me vijimjet e fundit, se i kemi përdorë pak shumë të fjarën e kohën e fundit. Ideja është që në një periudhë të tillë, do me thënë, nuk ja vlen të thuhet që o, kam bërë që kam bërë, jam në plera. Jo. Ne, duke menduar se jemi nëse drejtën tonë, më mendoj se kemi dyrë sociale publike që t'jemi ne dhe better men, kërë i thamë, dhe t'jemi një mishë. Në që se të vazhdo në akoma me gurë, të mdojsh akoma në një mënyrë sa më elokuente, sa më oratore, do me thënë ta ullish situatën, sepse nuk duhet daruar fakti që ata prap akoma të këtë dite janë më të fuqishëm se ne dhe në fund në qoftë se ne do bijem pre e gjëlloj propagimi të mundësim në fund ne do jemi ata të qinë. Që ne nuk mund të realizojmë vetës të bijem pre e gjëlloj propagimi sa do lojmë minimal. Dret, s'duhet me u bë banal. Nuk duhet me u bë banal. S'ka në bërë. E thoshte i shoku i mare, asa i zbesoj se ka për ta një gjuhë, po e përshëndesin, mos u bëj banal e thoshte. Edhe kur ke i debat, edhe kur ke argument një gjo që nuk shkon tavolin, mos u bëj banal. Po s'u bën e banal, s'ka çfarë po. Se do të du më thon për shkakun tani du më thon çif sharop të zën. Yeah. Du më thon fjalën, momenti që s'do e përdor atë fjalë, do them një gjë tjetër që mesazhin do jap në fund çif sharop duhet mesazhi. Po do të them me 2-3 fjali kështu, gjë më bukur. Gjë më bukur automatikisht op shko te fitimi argumente, deli civilizuar. Bravo, edhe deli civilizuar. Edhe ruqetësin. Duket që i vetë përmbajshur, që fatkesisht ne nuk njihemi për vetë përmbajshur, ne kemi negativitet shumë madhë, duke të një që... Shiko, se mund t'i quash armik, mund t'i quash komshin, quaj qatë duash, po...
E vërtet ajo që mund të mësosh diçka nga ata. Diçka që duhet mësuar nga ata është diplomacia. Po, po. Kaq. Mbaroj, po. Është kaq e thjeshtë. Në fund të fundit ata komunizmi, ata komunizmi ishim ne. Ai joni vrau të vetët, ata tyre të gjithë Kosovarët. Thanë kanë gjithë ata vetëm tyre fajin. E kupton? Ora do ta marrësh nga kshu, ai më mirë bëri, pastë nuk vrau serb. E kupton? Po. E, të flasim objektivisht fare. Të flasim jo, të flasim objektivisht. Enveri po të kishte pasi shteti çik më të fuqishëm me disa etni, rrezik do i bide një etni tjetër. Diskutohet. Po, diskutohet. Që do i bide dikujt, do i bide. Normalisht. Sritet do të po era. Po. Mirë pra. Shumë faleminderit që na dëgjua dhe në këtë episod. I radhës, për kë është i radhës? I radhës do ta marrin drejtimin e orës, se si tani e ka radhë Rumania, Bullgaria, ose të dyja bashkë, ose të ndara, nuk e dim. Do... Unë jam i sigur që për Bullgarinë ka shumë për të folur, do me thënë, po... jam me dzoj fort të pjesa e Rumanisë, që do të bërë dhe një kërkimi vogël për pjesën e rifleksimit gjithmonë të pas 1500. Po. Të deti 1500 jam bombo. Po duhet parë do me thënë që sa material kanë ata. Edhe do i të dikohen, të zvresim basa atyri, pasaj zvresim në Turqi. Do kalojmë në Greqi. Kur mbarojmë me Greqen që ka përqen super episodi gjata i Gregua, i ka përqen monster fare. Do kalojmë, unë në kisha qef të me thënë që të kalojmë në pjesë e jugu dhe italisë të Arbëreshët. Me duke futur në tjene në kohë do me thënë dhe ca diasporat të tjera që janë në Ukrajinë, në Rëndë Zedin, kemi pasë në Ukrajinë, kemi pasë në Francë, në Spanjë, edhe më vonë Amerikë do me thënë do të shqioja dhe do jepet fundi kësaj ides do me thënë që nisi nga jo pjesa e Ukrajinës, do jepet fundi me podcastin për ne, për ne vesë. Ajo, me kullia. Po që duhet thënë do me thënë që shumë, unë e di edhe që në çdo podcast që e kam bërë, do me thënë që pavarësisht se unë jam një fan shumë i flakt i historisë, do me thënë dhe më fascinojnë shumë këto debate edhe histori, është shumë e vështirë plak. Është shumë e vështirë, unë jam shumë i sigur që dhe kemë shumë herë më të vështirë të përshkruaj diçka për Shqipërinë se sa për Jugoslavët është ja, po sa për Bulgarët, kemi shumë ngesa bërë. Plus jo, ka të pjesën edhe mbas 1300-s, 1400-s, 1500-s për shumë, që unë kam librin Arbërit e Jugut, të me thëmë nuk e kam lexuar akoma, po ai libri është sa 4 Bibla, e kupton? E kupton, ai është një enciklopedi, e kupton, edhe shpjegon shumë gjëra. Unë shumicën e tyre precipt as i e di, po jam shumë i sigur që duke u nisur nga libri i parë që lexova nga Tom Xhufi, domethënë që do ketë disa detaje, domethënë që unë s'kisha për të mësuar asnjëherë. Si që unë e dija që balçat ishin të fuqishëm, unë se dija asnjëherë që balçat kishin fajtur deri poshtë, plak, e kupton, që kishin fajtur deri sipër dhe ishin si quhet overlord në atë periudhë që kanë qenë të fortë. E kupton? Po që do kërkoj goxha do jeti goxhari sërsh goxhari foto më thon. Tanë nuk e di turi Bëvaki nuk është këtu njëra mbas tjetrës, se mund të jenë podcastet e tjera. Po jo, dakord, normal. Do ajo do goxha kod, do të thënë është kemi edhe tema të tjera, tema sociale. Normalisht, po për rob që nuk i u shpallu i lindroqi non grata, si do e lim pa pa podcast ju lin. Gjithsesi, edhe një herë faleminderit, bëni subscribe edhe mos harroni të dielën, ë? Të dielën datë 24 hapet ai optika, siç e thash deri në 50% ulje, ditën e parë është e sigurt, edhe disa ditë më vonë, edhe për çdo gjë me kodin Buçi Podcast vetëm 10%. Buçi Podcast, edhe fap edhe një 10% on top of that. Edhe një amaret ku dëgjon se do ketë atij. Edhe trajtim special. Trajtim special, normalisht. Trajtim bile, kemi edhe ca balerina serbe që do kërcenet të bëjnë masaj gjatë kohës që doktorit si arruam të athoshim të doktori është me 35 vite eksperiencë nga Italia. 35? Vite, po, është maestro i gjës. Është maestro i gjës, kështu që mos e unë bizni shansin për të mbrojtur pasyrën e shpjetit. Puç, dëgjojmë edicionin tjetër. Ciao.